Kosova është Republikë Parlamentare, ka kushtetutën, flamurin, himnin dhe stemen. Në lashti Kosova quhej Dardani, ndërsa Dardanet i përkisnin fisit më të madh ilir para ardhës të shqiptarve. Gjua Dardanve ishte ilirishtja para ardhësja e sotme e Shqipes. Në shekullin 4 para Krishtit, qendra kryesore e mbretërisë Dardane ishte Ulpiana, ku spikatnin kultura dhe arti. Në të gjitha perandoritë e kohës, romake, bizantine, osmane dhe në pushtimin serb, Kosova ishte dhe mbeti vatër rezistence për ruajtjen e kulturës, gjuhës dhe traditës shqiptare. Dokumentat arkivor dhe historian të njohur botror si Noel Melkolm, Serge Metjash, Mati Aref, dhe të tjerë kanë argumentuar se teza Kosova djep i qytetrimit serb nuk ka bazë shkencore. Serbet janë ardhacak në Balkan, ata ishin pushtues. Shkencërisht gjithashtu është vërtetuar se shqiptarët janë banor autokton në territorin e tyre që nga qytetrimet e hershme para Krishtit. Historiografia evropiane dhe botërore ka vlerësuar luftrat dhe rezistencën e shqiptarëve në kohën e Gjergj Kastriotit Skënderbeu, i cili u bë mburoj e pakalueshme e tepërtimeve osmane në Evropë. Një lëvizje tjetër anti-osmane është drejtuar nga Pjetër Bogdani i lindur në Kosovë. Në vitet 1877-1878, pushtuesit serb dëbojnë me dhunë 160.000 shqiptar nga Nishi, Leskoci, duke u vënë flaken 640 vend banimive të krahinës e Toplicës në veri lindje të Dardanis. Në periudhën e rilindjes kombëtare, shqiptarë themelohet lidhja e Prizrenit me 10 qershor 1878. Kosova vihet në ballë të lëvizjes kombëtare për krimin e një shteti shqiptar. Pas kryengritjeve të mëdha të Kosovës që kulmojnë në vitin 1912 të udhëhequra nga Hasan Prishtina, Bajram Curri, Isa Boletini, Idris Seferi e të tjerë, kuvendi kombëtar i Vlorës në drejtim të Ismail Qemalit shpall pavarësinë e Shqipërisë me 28 nëntor 1912. Një vit më vonë, konferenca ambasadorëve në Londër ndau padrejtisht nga Shqipëria Kosovën dhe viset e tjera shqiptare, duke i njohur të drejtën Serbisë dhe Malit të Zi pushtimin e tyre. Mbretëria serbe, kroate, slovene pas vitit 1918 e pasuar dhe nga Mbretëria Jugoslave nis kolonizimin e Kosovës. Në rreth 200.000 hektar tokë të shqiptarëve të uzurpuara përmes të ashtu quajtures reforma agrare, vendosen 60.000 kolon serb e Malazijas. Deri në fillim të luftës së dytë botërore, të bën me dhunë për në Turqi 250.000 shqiptarë. Luftetarët dhe prisit e shqiptarëve të Kosovës, Azem dhe Shot Galica, Hasan Prishtina dhe Hoxh Kadri Prishtina, do të udhëhiqnin kryengritjet kundër zgjedhjes Jugoslave që tashmë po merrnin për masat e lëvizjes çlirimtare.
Në luftën e dytë botërore, koalicioni pushtues gjerman, italian dhe bulgar do të ndanin midis tyre Kosovën dhe trojtë e tjera shqiptare në Jugoslavi. Qetat partizane në Kosovë ishin nën komandën e shtabit përgjithshëm nacional shlirimtar të Jugoslavisë. Përpjekja e Këshillit Nacional Çlirimtar të Kosovës për të përgjigjur të drejtën e vetëvendosjes deri në shkëputje të projektuar në rezolutën e Bujanit në Malësitë e Gjakovës në fillim të vitit 1944 do të kundërshtohej nga Udhëheqja Komuniste Jugoslave. Krerët komunist jugoslav do të arrinin të bindin Udhëheqjen Komuniste në Tiranë për një mobilizim të më shumë se 4000 shqiptarëve të Kosovës në operacionet përfundimtare kundër pushtuesve gjerman dhe italian në frontet e Sremit, Dalmacisë dhe deri në Trieste. Ky mobilizim i kundërshtuar nga adhetarët Shaban Polluzha, Hysen Tërpeza e të tjerë, sipas burimeve historike, rezultoi të ishte një kurs i Beogradit. Ekzekutimi tinzisht i 3700 shqiptarëve të Kosovës në prill të vitit 1945 në Tivar kishte për qëllim pengimin e jetësimit të vendimeve të Bujanit. Drejtuesit komunist jugoslav Tito Rankovic do të vendosnin administrimin ushtarak në Kosovë me pretekst shurjen e reaksionit shqiptar duke vrarë masakruar mira shqiptar gjithandej Kosovës. Beogradi do të detyron të Këshilli Nacional Shqirimtar të Kosovës i mbledhur në Prizren e korrik të vitit 1945 të aprovon të rezolutën për aneksimin e Kosovës nga Serbia. Statusi një autonomie territoriale administrative brenda Serbisë dhe me vonë edhe si njësi konstituive e federalizmit jugoslav, që u njohë Kosovës pas shumë përpjekjeve dhe sakrificave të shqiptarve, do të suprimohi në vitin 1989 nga regjimi i Miloševićit. Do t'jenë grupet ilegale të shqiptarve në Kosovë, 55 të tila, të cilat i kishin vënë vetes detyrë zgjidhjen përfundimtare të çështjes së Kosovës. Kërkesa Kosova Republik do të artikuloj fuqishëm në demonstratën e vitit 1968 dhe edhe më forcë në vitin 1981. Janë të shumët emrat e dëshmorve, veprimtarve dhe adhetarve që dhanë kontribut të jashtë zakonshëm për Kosovën shtetë e pavarur, demokratik dhe europian. Në këtë përpjekje do të bashkoshin edhe njerëzit e letrave, të artit, kulturës dhe medjas. Pajtimi i qaqeve, ndihma e pashoqë e diasporës së Kosovës, mbajtja gjallë e arsimit shqip në shtëpitë shkolla, greva e minatorëve trimat e Trepçës, të gjithë këta janë meritor për proceset e mëdha në të cilat ishte futur Kosova. Viti 1989 do të sillte në skenën politike të Kosovës lidhjen demokratike dhe udhëheqësin e saj Ibrahim Rugova. Aksionet armatosura në orët e para të ushtrisë çlirimtare të Kosovës në fillim të viteve 90 përbëjnë kthesën vendimtare për fatet e Kosovës. Kryekomandanti i UÇK-s Adem Jashari, duke u përballur bashkë me familjarët e tij kundrejt një armiku shumë herë më të armatosur, la amanetin, nuk ka çmim kur atë dheu është në rrezik. Masakrat e forcave policore ushtarake dhe para ushtarake serbe në Prekaz, Reçak, Izbic, Lodz dhe dhjetrat e tjera si këto, për dhunimi rreth 20.000 grave shqiptare, në zorën e dritë të diellit para gjithë opinionin ndërkombëtar se kush ishte Serbia. Bashkësia ndërkombëtare në veçantë Shtetet e Bashkuara të Amerikës do të vihen në anën e Kosovës dhe luftës së saj të drejtë. Pas konferencës së Rambujes më 24 mars 1999, NATO do të sulmonte nga ajri caqet ushtarake serbe.
Ndërkohë, regjimi Miloševićit do të zbrazte gjithë forcën mbi popullsinë civile, do të hakmerrej në gra dhe fëmijë, do të hapte 500 varre masive për të fshehur gjurmët e krimit dhe gjenocidit, do të të bënte rreth 1 milion shqiptar. Të vrarë, në mesin e tyre 2400 luftetarë dhe 5000 të zhdukur, është bilanci i luftës me Serbin, e cila kapituloi me 12 qershor 1999 me dislokimin e Kosovë të 20000 trupave të NATO-s, përgjegjëse për sigurinë dhe integritetin territorial të Kosovës me emrin KFOR. Këshilli i Sigurimit i Kombeve të Bashkuara do të vendoste pushtetin civil në Kosovë përmes misionit të quajtur UNMIK. Pas 10 raundesh negociatash midis Prishtinës dhe Beogradit me ndërmjetësimin e bashkisë ndërkombëtare dhe krye negociatorit Marti Atisari, Kosova do të shpallte pavarësinë me 17 shkurt 2008. Ky është flamuri i ri i shtetit më të ri në Evropë dhe në botë, i shtetit Kosovës. Në Kosovë do të vendosej misioni i Bashkimit Evropian për sundimin e ligjit EULEX. Shpallja e pavarësisë së Kosovës do të cilësojë në përputhshmëri me të drejtën ndërkombëtare nga gjykata ndërkombëtare drejtësisë me Selin e Hak. Shteti shqiptar gjithmonë dhe kurdoherë ka qenë mbështetësi më i fuqishëm për çështjen e Kosovës. Janë 10 dëshmorë nga rrethet dhe krahinat e Shqipërisë, gjaku i të cilëve u bë një gur themeli i fuqishëm për të ardhmen e Kosovës. Republika e Kosovës sot ka një forcë të konsoliduar të sigurisë dhe një polici me performancë gjithnjë në rritje në shërbim të ruajtjes së rendit dhe mbrojtjes së ligjit. Pasuria më e çmuar e Kosovës janë njerëzit e saj. Një brez prej 500.000 shkollarësh në të gjitha nivelet e arsimit, mineralet e tregqes, rezervat prej 14 miliard tonë qymyr liniti, sektori agroindustrial, turizmi, autostradat moderne, dhe dalja në det përmes tyre përbën një bazë të sigurt për një zhvillim ekonomik dhe mirëqenie të qëndrueshme të popullit të Kosovës.